është guximtarja dhe sipatrembura Ana. Një ditë të bukur, ajo e gjen veten në një ishull të çuditshëm, i populluar me bretkosa, insekte gjigant, përbindësha që quhet amfibia. Ajo nuk di si dhe kur do kthehet në shtëpi, por ndërkohë ky vend po i pëlqen shumë. Sidomos miqësia e saj me bretkosën Spring. Amfibia, nga e hëna në të premte, në Trufo.